Banesa 300 vjeçare e familjes Çeka në zemër të qytetit të Shkodrës është ndërruar në një pikë referimi për turistët vendas dhe të huaj që vizitojnë këtë qytet në veri perëndim të Shqipërisë. Banesa e klasifikuar prej vitesh monument kulture i klasit të parë, është një qendër atraktive sa për arkitekturën e veçantë dhe objektet muzeale që ruan brenda saj, aq edhe për rolin e familjes Çeka në historinë e Shqipërisë. Në këtë shtëpi ka jetuar adetari Filip Pjetër Çeka, ndër anëtarët më aktiv të degës së lidhjes shqiptare për Shkodrën 1878-1880, është informacioni i parë që merret kur viziton banesën, një informacion që të kthen pas në kohë dhe që pinjolli familjes Ëngjëll Çeka e rrëfen me detaje në këtë intervistë për Agjencinë Telegrafike Shqiptare. Gjyshim ka qenë nimësi konsulit Francës në vitet 1855 deri 1895. Dhe për këtë është dekoru dhe nga presidenti i Francës, Felix Faure, në vitin 1895, dokumenti i cilit ndodhet në arkiv, ndërsa familja ka fotokopjen. Ndërsa vllai i tij, një nga patriotët kryesor të lidhjes shqiptare të Prizrenit për Shkodrën, që së bashku me Dot Boriçin, Selim Çobën, kanë qenë në ato vitet e vështirë të lidhjes së Prizrenit. Ai ka marrë pjesë në komitetin drejtues të Shkodrës, ka qenë në luftën kundër në Hot Grudë, në Plav e Guci, si dhe në Ulqin. Ka marrë pjesë së bashku me Jusuf Sokolin, i cili ka qenë pjesëtar dhe ky nga familja ose nga zona e Sumës. Filip Çeka, në vitin 1854, duke qenë një figurë e njoftun, nga konsulli i Francës jasa kohë Hekardi, ka marrë një patent mbrojtjet në gjuhën frenge, dokumenti i cilit origjinali ndodhet në shtëpinë tonë, po kështu edhe fotokopje. Një gjë e re që ka dalë kohët e fundit është se Filip Çeka, sipas Adze Flumit, në parathanjen e Leus Malsisë, thuhet që është një kryesori i cili ka propozu që lidhja shqiptare Prizrenit të marrë këtë emër duke ndërru pozicionin ose emërtimin e parë. Kjo është thënë në një mbledhje të gjanë me njerëzit e asaj kohe. Ëngjëll Çeka tregon se shumë nga dokumentet që kanë trashëguar lidhur me kontributin e kësaj familje në historinë e Shqipërisë i kanë dorëzuar në arkivin e shtetit, të cilët janë duke u hulumtuar. Arkivi i shtetit ka shumë dokumenta, të cilat janë dhuruar nga familja jonë dhe ato janë duke humultuar. Kryesoret janë dy. Është medalja e arit e gjyshit tim, nga si e theksova më përpara nga Felix Faure, presidenti i Francës në vitin 1895, dhe dokumenti tjetër, ajo e Kardit, në 1854, patent mbrojtjet. Gjithashtu, ka gjëra tjera, për shembull, ka disa vula, kuptohet në gjuhën turke, të cilat kanë shënimet me hieroglifet e tyne të gjuhës së tyne. Gjithashtu, është dhe një dokument tjetër, shumë i bukur, në Këngë popullore, që ka dhënë, nuk më kujtohet emri i një nga Malazias, i cili shkruan në një vjersh aty, përmendet Dragushet dhe Filip Çeka, që ka marrë pjesë në luftën e Ulqinit. Gjithashtu në muzeon historik janë dokumenta ose fotografia të pjesëtarëve që kanë marrë pjesë në luftën e lidhjes së Prizrenit gjithmonë. Dhe përsëri po theksoj, gjitha këto përkojnë gjitha me 100 vjetorin e pavarësisë të Shqipërisë. Shumë dokumente të tjera dhe objekte të rralla gjenden të ekspozuara në dhomat karakteristike të stilit shkodran, që evidenton një mini muze që sipas Ëngjëll Çekës duhet të përfshihet në ture turistike të Bashkisë së Shkodrës dhe institucioneve të tjera përgjegjëse. Mendoj që shteti duhet bëjë më tepër për këto, edhe si figura, edhe si ndërtesa. Në fakt, më përpara janë bërë investime në këtë shtëpi, por nuk ka shfut, me sa di unë, duhet më tepër Bashkia e Shkodrës dhe institucionet e veta të jenë më të interesuar që të bëhen ndoshta edhe vizita të programuara. Kështu njerëz veçantë kanë ardhur shumë, ka ardhur ambasadori i Francës në Shqipëri dikur, disa herë kanë ardhur edhe disa tuj gazetar. Por kështu domethënë që të futet në këto programet e bashkisë, mendoj se nuk është bërë aq sa duhet dhe i bëj thirrje që në këtë prizëm të 100 vjetorit të pavarësisë duhet të vlerësohen më tepër këto anë të mira të popullit shqiptar dhe kryesisht shkodran.